Deci bani niște poate să se capă mereu din mai alții. Ama që është të këndërdje dhe cka mujna me... Sa e meqë, sa të shijet. Ama sa të së të shijet. Po dhe? Mune me vazhdu vë së të shijet të gjë. Sot nesër organizohet studentore, jemi mbledhur këtu para qeverisë së Republikës së Kosovës, e cila javën e kaluar miratoi ligjin për rimëkëmbjen ekonomike, por që fatkeqësisht nuk u përfshin fare studentët e universiteteve publike të vendit, aty askund nuk figuron fjala student. Së gjithë ju tani më jeni në dijeni se si organizohet studentore ende pa filluar viti akademik 2020-2021, jemi drejtuar me plot 13 kërkesa këshillave drejtuese të gjitha universiteteve publike, Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës dhe Qeverisë së Kosovës. Nëpërmjet këtyre kërkesave zyrtore, ne kemi kërkuar largimin e të gjitha tarifave për shkollim për vitin akademik 2020-2021, si ndjemes sa do e vogël për të zë studentët për shkak të krizës së madhe ekonomike, si pasojë e COVID-19, që padyshim i ka prekur ata dhe familjet e tyre. Nga të gjitha këto kërkesat, të vetme përgjigje që ne e kemi morë ndonë se me vones, ishte ajo nga këshillit drejtues i Universitetit të Prishtinës, të cilit në njoftimin e tyre kundrejt kërkesës son, na bënë me dije se këtë çështje ja kanë deleguar Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Kemi morë një përgjigje pa përgjësi. Fatkeqësisht për studentët, as Ministria e Arsimit dhe as Qeveria e Kosovës nuk morën mundin që t'i përgjigjen do njerëz për kërkesave tona, ata zhollën heshtin dhe nuk ishin në gjendje të ndojnë pak kohë për t'u përgjigjen në kërkesat tona legjitime. Nëpërmjet këtij aksioni simbolik këtu në shesh, ne shprehim pak natësitë e shumë kolegëve tonë se si Qeveria e Kosovës në një ligj qindra milionësh nuk gjeti vend për studentët e këtij vendi. Këta të rinj që ju është prekur cilësia mësimore dhe u është rënduar gjendja ekonomike, nuk mund t'i përballojnë edhe pagesat e universiteteve dhe shpenzimeve të larta të jetesës në Prishtinë apo në qytetet e tjera të Kosovës. Të gjithë jemi dëshmitor që para 50 ditësh u avulluan mbi 2 milion euro nga thesori i shtetit dhe askush nuk dha përgjegjësi për këtë. Duke marrë parasysh këtë dhe shumë keq përdorime të tjera të parave publike që ndodhin çdo ditë, është ofenduese që ndihma për studentët të jetë zero. Një vjedhje asaj vlere parafërsisht e kalon vlerën totale të gjitha pagesave për semestrin nga studentët. Me një vjedhje më pak do të mbuloheshin të gjitha shpenzimet studentore. Pavarësisht të gjithave, ne si SKV duam t'i rikujtojmë kësaj qeverie se nuk jemi dorëzuar dhe do të vazhdojmë luftën tonë të drejtë për arsim pa pagesë. E drejta për arsim është e drejtë kushtetuese e garantuar për të gjithë dhe secili duhet t'i ofrohet mundësitë e barabartë për arsimin. Por ajo sot në këto rrethona të vështira, për së cilin familje bëhet më së domosdoshme. Jo vetëm e drejt, heqja e tarifës sot është edhe nevojë. Sot studentët e SKV-s kanë vendosur këtë pakon e zezë për shkak të keqpërdorimit që po i bëhet studentëve dhe zbraz për shkak të kërkesave tona të cilët kanë nuk kanë marrë përgjigje të saktë.
جان هایی مرا به چطلایی بیتیم مرد دو پاومی کشتو